bëhet gjithmonë e më i mundshëm skenari zgjedhjeve të tjera të jashtëzakonshme në Kosovë. Nëse kjo pjesë opozitës vendos të vazhdoj me bojkot, atëherë ata detyrimisht e çojnë vendin drejt zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Pas këtij paralajmërimi të bërë të premten nga kryeministri Thaçi, partnerja e tij në koalicionin qeveristës prej nga ku erdhi dhe kandidatura e Pacollit e rrëzuar si antikushtetuese nga gjykata, Alianca për Kosovën e Re ka rritur presionin ndaj PDK-s duke deklaruar se po shqyrton ndërprerjen e marrëveshjes. Pas një takimi të gjatë mbajtur deri në orët e vona të natës, kjo forcë politike doli me një njoftim për mediat ku theksoi. Zyrtar të lartë të AKR-s dhe koalicionit për Kosovë të Re, një zëri janë pajtuar për të shqyrtuar seriozisht mundësinë e shkëputjes së menjëhershme të marrëdhënieve të koalicionit qeverisës. Qëndrimi për shkëputje të koalicionit qeverisës vjen si pasojë zhvillimeve të fundit politike në vend. AKR në kuadër të koalicionit për Kosovë të Re gjatyre konsultave u shprehur e gatshme të ndërpresë kontratën nëse ajo nuk do të përmbushet në tërësinë e saj. Njoftimi i AKR-s erdhi pas një dite të mbushur me zhvillime dhe reagime të shumta politike në Kosovë, ku vërtetua edhe njëherë forcimi zërave kundër kryetarit Thaçi në radhët e PDK-s me deklaratat e kryetarit të kuvendit Krasniqi, por edhe shtimi presionit nga ana e opozitës për të zgjedhur një president konsensual, duke nënshkruar paralelisht një marrëveshje kalimtare për ta dërguar vendin në zgjedhje të reja. Ndërkohë presidenca ka njoftuar se më kërkesë të Pacollit është të shtyrë dorëzimi detyrës tek Jakup Krasniqi, i cili do të mbajë edhe një herë postin që kishte përpara zgjedhjeve pas dorëheqjes së Sejdiut, atë të ushtruesit të detyrës së presidentit.